Pasimi te Knapi. Axel Knapi sa i shpejt. Harkimi rrezikshëm. Në duar e ka portieri me në Harkimi Limani Gnapi Gnapi godit. Që për të bërë goditje edhe më të mirë se sa kjo. Gnapi drejt Kryeziut, por i fort është ai top. Vastri. Rrezikon paksa Mark. Harkimi i lartë. Tollovi goditja. Intervenon Margono, i cili plason të majtën. E gjen të përgatitur Margonon. Margono e nis lojën shpejt. Shillova nuk ka hapësira. Shillova vazhdon ta mbaj topin goditja! Margono rasti tjetër Elez! Edhe ndaj Elezit. Mbetet 0-0.